7 e 6 familjet e tjera të prekur nga tërmeti nëntor të vit 2012 do të hyrë në shtëpi të reja brenda pak ditësh. Shorteu i shpërndarjes së apartamenteve të reja në lagjën Gurra u hodh nga përfaqësuesit e bashkisë në praninë të banorëve. Nën kryetari i bashkisë Ermal Pacaj tregoi më tepër rreth këtij procesi që bën të mundur strehimin e këtyre familjeve që prej 3 vitesh trajtohen me bonus qeraje. Sot kemi 76 familje të cilët zgjedhin për të marrë shtëpitë e tyre, shtëpitë e reja. Tërsisht të rindërtuara brenda standardeve, brenda kushteve, domethënë komplet diçka tjetër. Jam shumë i gëzuar në fakt sepse nga java që vjen këto familje do fillojnë të hynë në shtëpitë e tyre. Gjithë procedura është në bazë të aktit normativ siç e parashikon edhe ligji. Me banorët në fakt kemi diskutuar dhe stër diskutuar për gjitha problematikat që ato në fakt kanë. Kemi ardhur në pikën që gjithçka është sistemuar tashmë dhe besoj që me ndarjen në shërtet e tipologjisë 1+1, 2+1 dhe 3+1 mbyllim përfundimisht procesin për shtëpitë individuale, pallate. Por jashtimisht vetëm me pallatin në qendër në BKT që shpresojmë që brenda pak ditëve të fillojnë edhe ndërtimi. Ndërkohë përfituesit e banesë të reja në lagjën Gurra shprehin kënaqësinë e tyre, pasi më në fund pas 3 vitesh pritje kanë mundësi të kthehen në shtëpi. Vetëm po panërojmë kryeministrin Edi Rama, se ai është ken. Unë jam edhe bashkim. Eni të kënaqur? Jo, nuk jam të kënaqur, nuk jam të kënaqur, se unë kam pas 2+1. O, kotin e kam pas më të mirë, po çfarë bëjmë kënaqë? Ta janë regullat, gëzohëm shumë, i këtë një hekec, në na i punua, po kaloj e punë edhe faleminderit shumë. A ju ra hyrja që donit? Shumë mirë, shumë mirë, shumë bukur, kati mirë tona. Sot mora apartamentin tim, jam shumë e kënaqëm, shumë faleminderit për gjithve, edhe kryetari bashkisë ka punu shumë bukur, Edi Rama kam punu, gjithë shumë bukur, jam shumë e kënaqëm, shumë faleminderit. Tani e lumtur, që them unë faleminderit jena e dha shtetin e radhë parë, pastaj për të tjerët. Gjatë këti procesi u shpërndan 21 apartamente 1+1, 39 apartamente 2+1 dhe 16 apartamente 3+1.